Nuk e di si pranë të rëmës. Kjo nuk është me tot që ndjek vetëm stadiumi Shqipërisë, ndjekin tërë stadiumet e botës, sidomos perëndimore. Po sigurisht, po sigurisht. Tash janë, pse nuk ndodh? Sepse ka një security, ka një lloj filtrimi që ti e merr një herë, ajo del nga numri, duhet ikin nga seria, sepse është shitur një herë. Është logjike. E kuptoj. Domethënë, ajo është me PDF, vjen nga Federata Shqiptare e Futbollit, vjen me PDF. Ti klikon, hapet bileta. Po. E mora unë këtë. Tani unë me këtë bilete 6 parë mirë 60 herë. Rishitja kësaj bilete 10 herë, do të thotë që nga të 10 këta njëri do futet stadion. Ma të barkodin. Me të barkodin. Kishte një element sigurie tjetër. Ka një element, pasaj, elementi sigurisë kanë fjalën nën se. Dhe kur se shes në atë mund ta 200 herë. Me atë, po pikërisht tani çfarë ndodh? Gjithë problematika është atyre që blejnë. Ti kur them ti, ata që vijnë nga Kosova, ata që vijnë nga Kosova duhet të jenë shumë kujdesshëm. Se të do thuash ti po, tani kjo punë kështu është, jo, se kështu punë. Edhe nga jashtë. E para punës jenë bileta, shiko, unë kam shkuar, kemi shkuar në për, unë falë profesionit, them drejten, bëj akomodim dhe është tjetë ndryrë, por kemi shkuar në për kabinate, për shumë në Budestik, kemi parë ndeshi atje, por ditë them vetëm gjë që edhe kur i kemi marrë biletat, për shokët që i kanë futur, sigurisht i kemi marrë njerëz që shiko, kanë një farë garancie. Një farë besueshmëri. Kanë një farë besueshmëri që do të thotë, do të thotë që është një fenomen që ndodh. Tani, ai ky është një fenomen, shiko, ky tani ky është fenomen që ndodh gjithë botën. Problemi është që ata duhet të kenë një diçka që do të thotë, e kanë marrë nga Instagrami, e kanë marrë nga faqja, e kanë marrë nga WhatsAppi, se bëjmë, ai në një vend ja ka hedhur ato bileta nuk janë kështu, kape gjeje, do thosh ti mund ketë hapur adresë falco. Po dhe me adresë falco them që sepse faktikisht herën e parë me çekët dhe me polakët ka ndodhur shumë, u arrestuan. Tani bëhet fjalë për 10 bileta, njëri kishte shitur 10 bileta nga 400 euro.